sakrifikuar gazetarën ton Angelën edhe një nga operatorët tanë të cilët u ofruan të gatshëm për të qenë dëshmitar në martesën e Gjergjit me Nigerianin. Oj, bekoft të zoti që dolën për dëshmitar, po mos na i marrin, na i fusin brenda për dëshmi të rreme, moj. Na hapun punë. O Francesca, çifti të martohet, po plaçka vihet mbrapa. E, po qa nuk ishin zgjidhur gjadat, po që të prishnin magjin edhe të martonin një çift, kjo nuk kishte ndodhur ndonjëherë dhe kjo duhet festuar deri. Jepi Aurel! Hajde për gjadat! Hajde për ajër, ta gëzoj çifti! Urime, urime për emision, deri. Qofte bandar! Në trashgime, me trashgime! Gëzuar, jetë lumë të rishala, qofte bandar! Tani një sekund, më një sekund. Prit pak, se ta shi, kur të bëjnë nusja dasmën të shtunë, ne i bje të shkojmë krushka. O, po qa krushka! Do shkojmë atje. Na i ndiz një qik si tim dhe shqiptarë. Do shkojmë atje. Atyre nigerianve, si bëhet festa. Fillon a engu, që ditën e martë. Vazhdojmë të mërkurën, të ejten, me sazë me dëtë. Edhe të shtunë, na keni në Nigeri, unë edhe Francesca. Si dy krushka atje. Gjergjo, ti gjitha po ti bëjmë kishën motra?